shkruan Ilir Yzeiri. Është një tipar konstant në hapësirën ballkanike që këtu ligjërimi vërtitet të rrezikimit të demonëve të së shkuarës. Është e kotë të kërkosh të bindësh serbët apo grekët, që ardhmja nuk mund të ndërtohet me vizionin të së shkuarës, sepse po të ndodhte ashtu. I vetmi mjet për t'i vënë në vend do të ishte përsëritja e historisë, po jo në formën e saj verbale, por në formën e luftës. Është fatkeqësi e madhe për Greqinë që vjen ende të besojë në platformën me anë të së cilës e ndërtoi shtetin grek mbreti Otoni i Greqisë, i cili siç e pohojnë edhe vetë studiuesit grek për të riemërtuar territorin pas shkëputjes nga perandoria otomane, zgjodhi në kabinetin e tij edhe arkeolog të cilët duke dashur të ringrinin Greqinë e lashtë, prodhuan megalidhen dhe bën procesin e emërtimeve dhe klasifikimeve në atë vend, një kohë që të çonte më shumë drejt rivendikimeve territoriale dhe përjashtimit të tjetrit. Siç thekson studiuesi Hacking, historia e Greqisë moderne është ndërtuar nga një mit themelor që është aspirata për të ndërtuar një shoqëri me popullsi homogjene në planin e ndërgjegjes kombëtare të gjuhës e të fesë. Pra, duhet të jesh grek, të flitet vetëm greqisht dhe të jesh ortodoks grek. Ndërkaq, siç thot një tjetër studiues grek, Konstantinis Tsitselikis, profesor në Universitetin e Selanikut, e drejta e diferencës është e njohur ndërkombëtarisht dhe rregullon alteritetin etnolingvistik kombëtar apo fetar. E drejta ndërkombëtare si dhe legjislacioni grek krijoi një barierë juridike me efekte të rëndësishme sepse është nocioni i shtetësisë që përcakton lidhjet juridike mes individit dhe shtetit. Siç dihet, problemi i minoriteteve që ishte i rregulluar me ligj në vitin 1833 në Greqi, më pas në vitin 1919 dhe 1923 u eliminua me shkëmbimet e dhunshme të popullsisë. Sipas një studiuesi tjetër grek, Tenedikis, shkëmbimi i detyruar përbën shkeljen më serioze të së drejtës së individit dhe të së drejtës së pronës, pajisja edhe një regres të vajtueshëm të së drejtës ndërkombëtare. Kjo gjendje mund të çojë drejt një kuptimi të egër dhe primitiv për luftën, sipas të cilit humbja në fushën e betejës duhet të shoqërohet me shkatrimin e popullsisë së mundur. Mund të vijojmë gjatë me të tilla parashtesa, të cilat edhe vetë studiuesit grek nuk kanë hezitim të shfaqin e të pranojnë, për të arritur në konkluzionin se politika e jashtme e Greqisë, sidomos më fqinjët në Ballkan, ushqehet nga mitet e së shkuarës dhe nga e drejta që të homogjenizojë territoret e saj, dhe ato që ajo i quan të humbura. Se ka një problem me Shqipërisë dhe Greqisë, ai është problemi i dobimeve, masakrimeve dhe genocidit grek mbi popullsinë çame. Se Shqipëria do të kishte ditur të angazhonte dietar, diplomat, do të kishte ditur të qasë institucioneve ndërkombëtare me profesionalizëm europian, sot Greqia do duhet i paraqitë i botës, jo si një viktim që ankohet se po i shkelin të drejtat e minoritetit të saj në Shqipëri, por ashtu si Turqia që u akuzua se ka kryer genocid mbi armenët, edhe Greqia do duhet të akuzohet si një vend që ka kryer genocid mbi popullsinë shqiptare të krahinës së Çamërisë. Rasti i Belerit që dyshohet si ajdut votash, duhet të shërbejë për shtetin shqiptar si një kujtesë në marrëdhënien ndërkombëtare, dhe sidomos në ato me Greqinë. Paqja nuk vendoset duke harruar gjakun e çamëve, Europës, por edhe SBA-ve dhe të gjitha institucioneve ndërkombëtare. U duhet treguar se politika e jashtme e Greqisë, me vendet fqinje, është e maskuar me fraza paqeje, se në thelbi ajo frymëzohet nga ato marrëveshje dhe ato praktika që u ndërtuan në vitet 1919 e 1923 dhe që zhbën kuadrin ligjor që respektonte minoritetet katolike, muslimane e çifute, dhe ndërtuan në vend të tij një kuadër që ndërtonte mitin e homogjenitetit kombëtar, fetar dhe gjuhësor. Greqia është i vetmi vend në Ballkan që i emërton hapësirat e gadishullit me nocionet e antikitetit, duke shtrembëruar historinë dhe duke fshirë nga realiteti mijëra vjet jetë popujsh, Epiri apo Maqedonia apo të tjera emërtime që në dukje shfaqen si një vimësi nga antikiteti, janë në fakt pretekste edhe për territore. Me Greqinë natyrisht nuk duam asnjë përplasje, por nuk mund të jemi miq me një fqinj që pretendon se një pjesë e territorit ton është e tij, dhe kur vjen puna ti kujtohesh se nga territori i tij, ai ka masakruar dhe ka përzënë me forcë dhe duke kryer genocid një krainë të tërë shqiptare, së cilës i ka tjetërsuar edhe emrin, atëherë ai kërcen përpjekje dhe të akuzon se po nxit terrorizmin. Në kushtet aktuale ka vetëm një rrugë për të normalizuar marrëdhëniet me Greqinë, dhe kjo është presioni mbi Kongresin Amerikan dhe mbi institucionet e BE-s për të njohur masakrat mbi popullsinë çame dhe për të dënuar Greqinë për genocid. Vetëm pas kësaj dhe vetëm pasi të mësohet kthimi i pronave popullsisë çame, mund të vendoset paqja mes nesh. Deri atëherë, do të ketë gjithmonë një beler që do na kujtojë se Greqia nuk harron kurrë që Epiri i Veriut është Greqi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.